Është e vërtetë. Tok muti. E ke qi gocën e tezës, Ti je edhe tani, barbar. a kupton, edhe tani bo si burri mirë. TikToku. Po unë atë një sekond, atë respekt. Po pse e ke qi gocën e tezës, më fil? Po pse e ke qi gocën e tezës? Po, më o, fil, Kozak, rob? beson Ti je lajmin barbar. që Sharap, janë. ti qihet goca tezës. Ti goca tezës, më qifsha rëp në Po pjellë. barbar, mos më Ti je shaj goca mua, mor te- beturin. Po s'po të shajme, po si ke qi gocën e tezës, o kar. Mati kur takohemi bashkë. O, unë të shi Po, rëp shaj në pjellë. mua tjerë, Ta barbar, shi muti, ratën, po vëllai, ta ta dhe shi familjen, ta shi rëp në pjellë. Pjellë rëp zhburr se ke qi gocën e tezës se të shiva rëp. Dil jashtë. Dil jashtë. O i digjeneruar. O i digjeneruar ka Unë mund të jem i digjeneruar, mund të jem si ti jem, po se, O njeri si ty s'jam, që ke qi gocën e tezës. Nuk jam si ty. Ti je më i digjeneruari që ka trojet shqiptare. Ka qi gocën e tezës, për Nuk kokë ishte familje. lajmi i vërtet ai. vlla, Po ja, më atë vdek lajm familja, po pse nuk vjen në Shqipëri mër Guç? Ka qi gocën e tezës, ja ka Atë qi lajm motrën, o false, vlla. A ku ta qa pjell motre njëri, unë ja shi rëp në pjell aty. Vetë se ka bë këtë gjë, unë Ka e shaj. qenë, nuk e ka bërë atë gjë, ka qenë lajm false nga ndonjëri me AI. Po, bablok, po mirë, po pse ka ik nga Shqipëria? Pse nuk pse rrijeni? Ka qenë lajm që dikush e bëri këtu edhe e postoi. Po bishe, unë po të them i ka fut karin, ti vazhdon muhabetin. Unë po të them i ka fut karin, o bishe. E tërbove, thot, pa e tërbova, pra se më çau karin. Më kishte radhe i çik fama, tani e ngrejta. Jo, Kozak, man, je gabim vëlla. A di qa mboni? Je gabim. O vlla, më hoqi nga live-i, duke më ofendu. Unë ty nuk të heqi kur nga live-i, vetëm po më shave të heq. Po me të heq unë ty nga live-i, si legen, unë nuk të heq ty. Unë e prisha lojen sot. Prej teje nuk loza me burrën e ujë që kam 2 ditë, 3 ditë që e kam organizu, dhe të nejt aty mos me të prish shefi. Nuk t'ika nga loja, se më theti dhe i loj, dhe i loj, dhe i loj, dhe i loj. Por mos me ik tani, me dalun indiferent ndaj teje, me të në Guço ika, dhe me ti Po kështu. jo me ja hap namin lungos qas me O dak, ja, unë po, o vlla, ja ka fut karin pjell o Po zemra ai vllai, iku, më o rëpsh. Kozak, vetëm se iku nga loja tani t'i hapësh namin tjetrit për gocën e Po vlla, tezës. po e ka bë zemra atë, e ka bërë. Ja të vi këtu t'ja them Nuk me është qetësi. masmëri ashtu Kozak. Po jam po e thras këtu t'ja them me qetësi, njohe, nuk e shaj, mo nuk e bëj. Tani Mos kështu. beso, mos beso muhabetet e një Po Lungo, nuk je du me të gabim, shaj, vlla. ti minut. Unë me Semi Dubai. Ti je mësuar të shaj njerëzit. eh. Jo, ma nuk shaj, pse më ofendove ti mu? Unë duke të respektu të kam net atë natë, gjithë natën të live, duke të Mua mbrojt. nga familja, O, Kozak, ofendim, Mirë, do ta ofendim, ofendim, ofendim. Po ç'a do më bësh ti do më hash karin në Lungo. Tani po provon me i rënë qafë kokë Kozak. E rëft edhe në i gangster, Po za, ma kish rrujt karin. jam gangster vlla. A, da, do me të thënë një fjalë tjetër. Leje qa fo njerëzit është mashtrim o Kozak. Kam heq në herë si qenë, pse i kash? Unë të bëj një pyetje ty, unë të bëj një pyetje. Jo, jo, nuk du pyetje. Ke rënë pse i- njëherë në hund të lesh, ke rënë njëherë ti vlla? Kam ra në num lesha, më kanë hërë dhe karin unë lesha. Kam ra, më Nuk hëngri ke dhe rënë në karin. hund lesh. Tu po O, ja, flet, Se shi me rëp mua me do leshe pjesë pa në lesh. lesh. tu po flet për Fabio Unë do pjesë në hund lesh Jo, me jo, për mua, Fabin jo e kam mua. byra zero, në gjë, në gjë. Unë ja shi rëp me hund me lesh ti këtë, a hund pa lesh. Ja shi motrën, ja shku Aty, leshin. aty fole Ja për shkërdhej Fabio Dush, motrën. ore. Mos, Angel. Kozak, se te video nuk the atë gjë, vlla, the ju hang shaken. Po, pra, po, Tani po po. fo Si që që kapa. Gucci apo unë? 24 Gucci, orë. Gucci, Gucci, Gucci. Unë jam Po, në Gucci. qarkullim 24 orë, vlla. Në gjë, ti kur ta hash, po u Në kape qarkullim. peng. Gjë sekond, po u Në kape peng. qarkullim Po u 24 kape peng ti o Gucci, a di, a di se çka ke me heq. Hajde ty të çoj unë te ca gangsterra të marrin peng. Ore, Hajde ti them unë ca njerëz të të marrin peng. Po ti nuk i thu tong shakarin, po i thu nxirre karin ta ha dhe i thua ka mundësi ti futem dhe boleve Po për ai shlarin. ka Kozak. Ah, o Gucci, po u Kozak, kape mos peng, harro, ka. chill nuk e shar Kozak. Chill nuk Or ja, e or kam e shar. shajt deri kur edhe nga varri kam për t'ja shi motrën të shajt. Kush më ka shajt? Edhe ky e bëni veten se më ka shajt ky mu i pari, se se kam shajt. Ti ku nga loja, ti ku nga loja e shave nga. Jo, më ka shajt, më ka shajt kur kishte pi ky para një 3-4 jave. Ma men mirë. ky. Për zotin Kozak, mos la. Po i bëjmë në një lojë me qetësi, mos. Ti je i fortë, apo, e marr vesh. A je i forti? Mirë. Unë s'jam i fortë. Aman mos më bë presion se Po, Vazhdo ti E, shaj. Aman, aman mos më bë presion se më ndriqen leqet e karit më ndridhen kur më bëjnë presion. Ure ti nga shtëpia del valla vetëm ti jam kurioz. Kur rëfte motra ku të çohet kari ty? Në Allias jam. Del, del, ta thon Aleksin, del me Aleks Vipën. Në mes të Allias Ure vetëm del ti. Por dal ku çohet kari ti për ditë vetëm jam. Nga, nga zonat e tona. Dije në mes Tiranës thot ky Bruno, më rëp shishe ku e ke Bruno. Rastisht e kam taku dhe Bruno dhe Mafin tek pull mes Tiranës dhe story tu i hull në çast. Nga zonat e Ure tona. të bëj një del- pyetje unë. Po, po pse shan njerëzit nga familja që nuk të shajnë ty? Pse i shan? Po ti pse më ke shajt mu? Ke pi rakiti? Ore, po, kam pirë. Pive ti atë ditë, na shave ti, tani të pim dhe ne të shajmë dhe ne ty. A të bëjna një me një, a pive ti na shave ne. Tani kam pirë unë sot. Unë s'kam shar- pirë. Unë s'kam shar kur nga familja ime. Mirë, po të- me që të shajt, të kërkoj falje. Qa do më të thënë, më falë. Jo për frikë, Po si fal, po unë s'jam kalama kërkosh ti e falje. po më valla. plasi kari pastaj, po s'pranove morë në faljen, ilon, më plasi apo? kari. Po s'pranove faljen, më rruhet kari, më plasi kari. Do me të shajt dhe herë, me që s'pranove faljen. Të shaj prapë. Fal, valla, fal sa E duhet. po, ti e meriton me të shaj. Që me të thënë? Me që s'më falë, më plasi Shaj kari. sa duhet. Me që s'po më falë, po të fuzë i të shame prapë. Pra. Është i mirë kozi, është i mirë kozaku. Është i mirë. Do të hash i diti lungo. Ja bish me valla. Do të hash. Pse s'vjen në Shqipëri? S'ta mba bytha. Po pse po e? Po mirë. Unë vi kur të më doj qefi që nesër mes Tiranës. S'ke, s'ke bolet vishti. Mu në mes Tiranës, vi, dëgjo mua, mes Tiranës. Nuk je nga ata Mu aty burra. ku je ti, mu te lagja ku je ti. Nuk je nga ata burra. O, qa shtypa këtu pa dash. Mendova se ky Behar do ishte paqe këtu në këtë platformën e TikTokut, po dikush do e haje. Dikush ka për ta ngrënë keq këtë Behar. Këtë Beharit njerëz ja jap me fakte, me garanci dikush ka për ta ngrënë Ama keq. pa dash i mesazh. O, Babloka, mos shkruani nëpër Instagram se hyna pa Këtë dash. Behar dikush do e haje keq. Do ta haje kush në njoni, po do ta hajnë, Ja do ta hajnë shumë njerëz. sharje, shumë nuk Do e ta di, hajnë, do ta hajnë rëpt. Do ta hajnë karin. Dikush ka për ta ngrënë keq këtë Beharit. Unë, unë, ej, e, o Guç, vetëm Beharit bëhen pisliqe, ta kesh nga murë. Në dimër mos e harruj karin. Rri qet, s'bo kush gjë. Në Behar ruaj. Për zotin, dikush ka për ta ngrënë keq, vlla. Shumë sharje të rënda ishin ato që bëre, kozak. Ja shi motrën për sharje, o Guç, shaj prapë s'ma kari. I kam dy çuna, njëri nga këta kam me më marr hakun. Dy çuna, katër nipa. E di, Jo nipa kështu, nipa kot, çuna motre. e di e kozak, po mund të jetë ndonjëri që ka shtat çuna edhe arrit me mjekra, vlla. E, pa ata që kam unë s'kan fëmijë fare, vari kari. Atyre s'ka askush që ja merr hakun. Dy kalama i kam o guç, dy çuna, dy Tash jetë ajo gambo. kozak me lën hasmëria. Dy çuna i kam rëp, murre me dy kalamaj, kam dy kalamaj, kam dy çuna. Ja shin motrën për murë. E di vlla, po nuk është jeta ajo me i lën hasmëri e Vladit, vlla. E, po tani jeta këto është, kështu është, jeta është Vladit sprov. është mirë me i lënë ndonjë pasuri. ndonjë Guç, darkë. jeta është sprov. Jeta është sprov. Nuk të jemi të përhershëm. Jeta sprov. Guç do vdesim i ditë. Asi gjë s'kena me marrë me vete, Guç. Po a mirë kozak. Kam shef me të pa Guç në botën tjetër, me të pa aty. Se në këtë botë, s'ma amina se do shifnë. Unë edhe ti. Në këtë botë jo, ore. Po s'kemi ndonjë problem, ne kemi. Jo, jo, problem s'kena, po them me u pa kështu. Do zoti shifna në botën tjetër, pa blokër. Tu ne tani me një cep të dy. Aktiv jam, vlla, 24 orë në qarkullim, edhe klubve dal natën vetëm. Me edhe unë vetëm jam, në çdo ditë jam. Nënë e motrë thot, Hajde se unë Gloku, ngrit live i bëjmë një lojë, hajde, hajde. Hajde se unë ngrit live. po kush i shajti njerëz të Fabiot, më ta shift Fabio dushku motrën ti që komentove. Unë Fabio e kam byra zero, pidh motra. Ashtu duk një çik kozak. Jo, jo, se. Ma, ma kanë bërë, edhe më kanë lejuar, më kanë lishuar, e pastaj the ju kam të qerë. Jo, jo, ka pas kardera, thash, i kanë lëshu, kurse unë s'ju kam bë gjë, o bablo. Jo, më kanë kap the, edhe më kanë lëshuar, edhe prap si prap u kam thënë ju qerë. Jo, jo, si kam, si kam Ju të qerë, nuk e di, vlla, ishin 1000 veta, unë kështu dëgjova, ene, tjerë Jo, pas- jo, jetu bë intrig, bablo, këti, se nuk e Po, ngjova. ç'le të tërë keni thuar, gyçi intrig, gyçi intrig, po. Unë Fabio nuk e quaj, Okej, unë a Fabio se e kam quaj. me incizimin e, nxjerrim po desh, do ta dëgjosh me incizim. Jo, jo, po, nxirre. Okej, hajde se postojmë atë. Oh. Unë Fabion e kam shok, edhe mik, edhe kur i them dikujt Kenzo, what's shok e good, mik, bro? man? Thank you for joining my live, bro. Bless, Kenzo. ti ru për vete o guqërë. Për çfarë, vlla? Unë s'kam hasmëri aq fell si. O, kujton ti se s'ke rëp, të hasmit të venë gjumë, ta kesh nga ky pjesësome. Po vlla, unë vetëm Hasmit, unë problemet njohe këtu, isha ishte po ta me them, shokët e unë po ta vjetër, them, problemet- unë hasmit e mi i kam vënë krejt në gjumë. Nuk kam as i hasëm zgjut, janë krejt u flejt. Ke vënë Kur t'ju ti dali hasmën- gjumi, Po do.